Oshri ka zgjedhur rrjetet sociale për të bërë medije për abonentët Durrës dhe Shijak që në datat 30 dhe 31 mars, përkatësisht ditën e sotme dhe të nesërme, do të ketë probleme në furnizimin me energji elektrike. Me kërkesë të OSTO, e cila do të kryer remont në linjën 110 kV në Rashbull Salmone, Suk, në datat 30-31 mars gjatë intervalit kohor 8 e mëngjesit deri në orën 13, do të stakohen disa në stacione duke lënë pa energji këto zona në Durrës dhe Shijak. Bëhet me dije në njoftim. Konkretisht, në datën 30 mars, Shijak, Breglumi, Punishte, Ferm Sukt, Hidrovori, Biznesi gjatë autostradës, Katër rrugët, Maminas Shijak, Smt-ja, Grumbullimi, Maminasi, Salmone, Gjiri Lalzit dhe Shënavlashi. Dërsa në datën 31 mars, pjesërisht, Shënavlash, Vrin, Tregu i Makinave, Zona Industriale Spital, Qyteti Rinia, Zona Djathta, Syria Dursit, Ishkëneta, Ish Popotoja Spital, Varezat e Reja, Ish Kimikja, zonat Rrotull deri te Hidrovori, Porto Romano, zona Kënetës, zona e Burgut, rruga Aleksandër Goga, Serat, Universiteti dhe zona Spital.